Jemetej me zhvillimet nga aktualiteti, ka qenë gjykata e posaçme që ditën e sotme ka dhënë dënimin me 2 vite burg dhe 5 vite me përjashtim nga funksionet publike për ish krye prokurorin Adriatik Llalla. Se çfarë është diskutuar në seancën e sotme ku është dhënë dhe vendimi, do të kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë nga gjykata e posaçme gazetarin ton Xhensila Kodra. Xhensila, të përshëndes, atëherë si ka arritur gjykata në këtë përfundim për ta dynuar pra ishkur e prokurorin me 2 vite burgim, por edhe me përjashtim për 5 vite nga të gjitha funksionet publike. Përshëndetje vini, ditën e sotme, gjykata e posaçme dënoi me 2 vite burg ish-kryeprokurorin e përgjithshëm Adriatik Llallën, një dënim ky që më herët u kërkua dhe nga prokuroria e posaçme SPAK. Po ashtu, përpos këtij vendimi, duke e akuzuar në fakt për veprën penale, mosdeklarim dhe fshehje e pasurisë në 3 episode të ndryshme, në 3 raste të ndryshme, por ashtu edhe i bashkangjitet dënimi që për 5 vite nuk duhet të ushtrojë funksion publike. Si pas gjyqtares, në fakt u vendos që dënimi të kryhet në një burg të sigurisë së zakonshme, por për aq kohë sa nuk është një vendim i formës së prerë, pavarësisht se u dha një dënim me 2 vite burg, në fakt ky nuk është një dënim i formës së prerë, çka do të thotë që betejë në gjyqësor do të vijojë tashmë ndaj Adriatik Llallës edhe në gjykatën e posaçme të apelit, duke qenë se ky vendim pritet të ankimohet nga vet Llalla apo dhe avokati i tij mbrojtës Sokol Hazizaj. Pas këtij vendimi, dënimit me 2 vite burg dhe 5 vite që të mos ushtrojë funksione të tjera publike, Llalla, i pyetur nga mediat, nuk preferoi të japi asnjë argument në lidhje me këtë dënim, ndërsa më herët në një seancë të zhvilluar në orët e para të kësaj të enjte, në argumentat e tij mbrojtës në fakt u pohua se kërkoi pafajësi për sa i përket akuzës të mosdeklarimit apo fshehjes së pasurisë të nga ana e prokurorisë posaçme SPAK. Po ashtu nga ana tjetër, duke qenë se gjyqtarja e kësaj çështje renditi, mund të themi, dhe lexoi në argumentet e saj përfundimtare edhe të treja rastet për sa i përket mosdeklarimit apo fshehjes së pasurisë të pretenduar tashmë nga organi akuzës apo edhe në një vendim përfundimtar të dhënë nga gjykata e posaçme shkallës së parë, konkretisht bëhej fjalë për 3 episode. E para ishte ajo për sa i përket disa sipërfaqeve toke, 4 sipërfaqe toke në fakt të cilat shkojnë deri në 22.000 metër katror, përsa i përket shpenzimeve të kryera në SBA për lindjen e djalit të tij në vitin 2016, por ashtu edhe për disa pagesa në fakt të kryera për shkollimin e fëmijëve të tij në shtetin në Gjermani, por edhe në lidhje me ndërtimin e një kati të tretë një banese në pronësi të ish-kryeprokurorit Adriatik Llalla në qytetin e Durrësit. Në vendimin përfundimtar të dhënë nga gjyqtarja e gjykatës së posaçme, në fakt u pohua se për sa i përket këtyre pasurive ka edhe një konfiskim përpos dënimit me 2 vite burg dhe largimi dhe mos kryerja e funksioneve publike për një periudhë 5 vjeçare, u dha edhe një tjetër dënim, mund të themi, për sa i përket edhe konfiskimit të këtyre pasurive. Konkretisht bëhet fjalë për 4 sipërfaqe të ndryshme toke që janë në vlerën e në një sipërfaqe totale ndjes në 22.000 metër katror, po ashtu edhe banesa në qytetin e Durrësit. Ky ka qenë një vendim fakt që është ndjekur edhe nga përfaqësuesit të ambasadës amerikane, të cilët ishin të pranishëm si në seancat e mëparshme, po ashtu edhe në ditën e sotme gjatë dhënjes së mbrojtjes të që ka bërë në fakt ish-kryeprokurori përgjithshëm Adriatik Llalla, por edhe në dhënjen e vendimit i cili në 10 minuta u lexua i plot nga ana e gjyqtares Daniela Shirka. Xhensila, ka pasur një tjetër vendim në gjykatën penale, një vendim i dhënë për gjykim të shkurtuar, pikërisht për efektivin e policisë Nevaldo Hajdara, i cili akuzohet për vrasjen e Klodian Rashtës, një ngjarje kjo që pasoi edhe me protesta të dhunshme në kryeqytet. Çfarë është diskutuar në këtë seancë të zhvilluar ndaj tij?
Sot ishte seanca paraprake, mund themi në themel, përsa I përket edhe akuzës të vrasjes me dashje, e cila është ngritur tashmë zyrtarisht ndaj ish efektivit të shqiponjave Nevaldo Hajdaraj, në një seancë e cila zgjati shumë pak minuta, ku gjyqtarja e gjykatës së shkallës së parë në Tiranë I pranoi atë gjykimin e shkurtuar, çka do të thotë që një proces gjyqësor mund themi e cila pritet të mbyllet vetëm me 2 apo 3 seanca të vetme. Në seancën e sotme për post gjykimit të shkurtuar që u pranua në fakt një kërkes kjo e kërkuar më herët nga ish efektivi Nevaldo Hajdaraj I akuzuar për vrasje me dashje ndaj ngjarje në fakt e ndodhur në datën 8 dhjetor të vitit të kaluar ndaj Klodian Rashës në zonën e Laprakës në kryeqytet një ngjarje në fakt e cila krijoi edhe debatet të shumta mund të themi përsa I përket mënyrës se si u krye kjo ngjarje. Ditën e sotme po ashtu vendos që konkluzionet përfundimtare që do të mbahen apo pretenca që do të mbahet nga ana e organit të akuzës përsa I përket akuzës së vrasjes me dashje ndaj Nevaldo Hajdaraj do të jepe në datën 3 qershor. Pas kësaj date, sigurisht ku do të lexohen edhe konkluzionet përfundimtare dhe do të jepet pretenca apo se sa vite burg do të kërkoj prokuroria, organi akuzës pikërisht për këtë çështje, konkretisht ndaj të pandehurit ish efektivit të shqiponjave në fakt Nevaldo Hajdaraj dhe më pas do të kemi sigurisht mbrojtja e bërë nga ana efektivit, por dhe një vendim përfundimtar. Kjo ka qenë edhe vendimi në fakt që u mor ditën e sotme për pranimin e gjykimit të shkurtuar, që do, një proces ky që do të përfundoj vetëm me 3 seancat e vetme. Xhensila, falenderoj për të gjitha informacionet që na përcollën në këtë lidhje të drejtë për drejtë.